Spanja mori këtë të shtun me një korrik presidencën e Bashkimit Evropian, të cilën do ta mbajë deri në 10 orë të këtij viti. Prej janarit, presidenca e BE-s mbahet nga Suedia. Kryeministri spanjoll Pedro Sanchez vizitoi Kievin ku u takua me presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky në ditën e parë të presidencës së Këshillit të BE-s. Doja që akti i parë i presidencës spanjolle të Këshillit të BE-s të ishte në Ukrainë së bashku me Zelenskin, tha Sanchez. Më herët e ishte shprehur se lufta në Ukrainë do të ishte një nga prioritetet e mëdha të presidencës së tyre. Kjo është vizita e tretë e kryeministrit spanjoll në Kiev, që kur nisi pushtimi nga Rusia, ndërsa presidenti Zelensky tha se për herë të parë fillimi i presidencës së një vendi do të theksohet nga një vizitë në Ukrainë. Kjo në fakt do të thotë shumë se sa të rëndësishëm do të jenë 6 muajt e ardhshëm për Europën tonë, u shpreh ai. Megjithatë, qasja e Spanjës ndaj Ballkanit dhe veçanërisht Kosovës nuk pritet të ndryshojë. Një ditë më parë, ambasadori spanjoll në Beograd, Raul Bartolome Molina, theksoi se qëndrimi i vendit të tij është i qartë. Spanja nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, por mbështet BE-n në procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Ky qëndrim nuk ka ndryshuar e as nuk do të ndryshojë, dhe të gjitha aleatët tanë din shumë mirë këtë, tha Bartolome një ditë më parë. Presidenca suedeze e Bashkimit Evropian, më 9 janar, pati nisur konsultimet me vendet antare lidhur me kërkesën e Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian, por tashmë është e paqartë se si do të vazhdohet puna lidhur me kërkesën e Prishtinës, pasi Spanja nuk e njeh pavarësinë e Kosovës.